Republikës të gjithve. Ne e dim që zbashku ka qenë i barikaduar për një periudhë të gjatë edhe për fillimin e mësimit. Po, a mundemi ta shpjegojmë këtë çështje me avans? Paga e tetorit me avans e çka të bëhet atëherë në muajin tetor? Të pritet ajo e nëntorit që tipet prapë me avans apo si? Jo, nëse zbashku merr vendim që të kompenzoj orët e humbura të mësimit, sigurisht që do të paguhen edhe për pjesën tjetër, gjithsesi do të paguhen për punën që do të bëhet dhe kjo do të kompenzohet në këtë formë. Por nuk mundemi që parat e qytetarve, buxhetin e shtetit ta trajtojmë sikur të jetë diçka private dhe të dhëmë edhe kur nuk kryhet puna. Zoti Muzaçi, duhet t'ju pyes pra konkretisht. Zotni Ekrem Murati, si pas jush, apo e then ligjin, apo e shke ligjin? Jo, Zoti Ekrem Murati, gjithsesi Ministri i Financav, a i po e mbron ligjin, a i po e mbron paran publike. Si, duke mos i ekzekutuar pagat, apo jo? Duke respektuar ligjin për grevat në përpikmëri. Në regull jemi këtu. Dhe pikërisht, Ministria thesari ekzekuton pagat për shërbyesit civil, që gjithashtu kanë qenë në grevë. Dhe në këtë rast, apo e then ligjin, Zotri Murati? Jo prap, ata, të gjithë ata që nuk e kanë kryer punën, për cilën... Shërbyesit civil kanë qenë në grevë, do thot, janë kategori greviste. Të administratës, Zotri Muzaçi, administrata kanë bëjt grevë, s'kanë punu, njëjtë sigur se mësimdhënëset. Sigurisht që si pas listave, të gjithë ata që kanë qenë në grevë, nuk do të paguhen. Sepse ligje e thëtë kështu, nëse është bërë ndonjë gabim, mund tjetë vetëm gabim teknik. Nuk ka trajtim selektiv të asë një qytetari në Republikën. Zotë Muzaçi, po deklarohen nga shërbyesit civil, administrata...